Në një seancë të tensionuar, gjykata për krimet e rënda i dha fund shqyrtimit gjyqësor ndaj lazaratasve të akuzuar për vrasjen e oficerit të policisë Ibrahim Basha. Për vrasjen e ndodhur në qershor të vitit 2015 në Lazarat, akuzohen 11 persona, tre prej të cilëve të mitur në kohën e ngjarjes. Ajo që ndezi gjakrat ishte dëshmia e psikologes Loretta Mamani, e cila ka qene pranishme gjatë marjes në pyetje të tretu miturve Elson Kazma, Gjulio Malo dhe Olkion Proko, pas prangosjes së tyre në ambjentet e komisariatit të policisë Gjirokastër. Gjatë gjukimit, të pandehurit kanë pretenduar se janë dhunuar nga policia pas arrestimit dhe se nën presion psikologiki janë deduruar të nënshkruajnë deklarime pa i ledzuar më para ato. Nga tavolina e dëshmitares, mamani tha se nuk ishte konstatuar dhun fizike dhe as psikologjike tek tre të miturit. Nuk vura re dhun tek ta. Asnjëri prej tyre nuk më shfaqi ndonjë pretendim të tillë, tha dëshmitarja. Kaq mjaftoi që i pandehuri Oltion Proko të shpërthente në fyerje të rënda në drejtim të saj dhe të prokurorisë. Tërheqës së vëmendjes nga gjykata, ai ju përgjigj. Kjo më shtron. Më keni futur në burg që 16 vjeç, më ndat nga familja, nga studimet, nga shoqëria. Mua më shkoi jeta në burg. I pandehuri Elson Kazma pretendoi më pas se psikologja nuk kishte qenë prezente gjatë marrjes së tij ti në pyetje. Me një gjuhë të acaruar, duke u drejtuar gjykatës, ai tha se ne na kanë dhënë vendimin që në komisariatin e policisë së Gjirokastrës, ndërsa i pandehuri Arbion Aliko, një nga të akuzuarit kryesor, u revoltua teksa po caktohej data e seancës së dhadhës. Ju gati e keni pretencën, u tha i prokurorëve. Jepeni që nesër. Mjafton që ta ham ne, këtë doni ju. Në seancën e radhës, e caktuar në 21 shkurt, prokuroria do të paraqesë konkluzionet përfundimtare të çështjes. Procesi ndaj 11 të pandehurve të dosjes Lazarati 2 nisi nga zero pas shfuqizimit të vendimit për gjykim të shkurtuar në qershor të vitit 2017.